Të dashur shikues, u rikthyem në studio dhe tash është koha për bisedën. Në këtë pjesë do të flasim sigurisht për diçka shumë të rëndësishme, duke pas parasysh që vetëm po shkojmë drejt shtatorit edhe sigurisht që na pret një tjetër sezon i shkollës edhe me shumë aktivitete, me shumë mësime edhe me shumë ngarkesa gjithsesi, por që në këtë pjesë do të flasim për rëndësinë e psikologut në shkolla e po ashtu për zhvillimin në karrierë, planifikimin në karrierë dhe shumë çka tjetër. Në studio bashkë me mua Shpresa Hana, që është koordinatore shkollës së mesme dhe po ashtu këshilltare për karrierë. Shpresa, mirëmëngjes, kënaqësi që jemi bashkë. Mirëmëngjes, faleminderit që na keni ftuar. Si dhe Zoge Shala, që është psikologe në ASK, apo American School of Kosova. Si e ne, që shpërshkojnë këto mujt e verës, pa pushim sigurisht edhe për juve, ani pse ne mendojmë që si të nalën mësime, dalin krejt në pushime. Në fakt, ne endës jemi ndalë, jemi shumë të prane shumë për çdo ditë në shkollë. Definitivisht është ajo pjesa kur raportet e tona përmbyllen edhe pregaditemi për gjeneratat e reja, për nxënësat e ri, bojmë pregaditjen e shumë aktivitetet që do t'i bojmë me mësimdhënësit tash nga 15 gushti andaj, jonë trajnimet, jonë shumë gjona që na presin sfidat tash për shtator. Thjesht jemi t'u pregaditë në kohën. Po, Shpresa, për juve? Qysh janë këta muajt e verës? Në fakt, unë e personalisht i kam pas disa ditë pushim, por jemi këty në punë, vazhdojmë prapë me pushimet e tjera. Por edhe për neve, këto ditë e verës ka aktivitetet të ndryshme. Përveç për mbylljes e vitit shkolor, ne kemi kohën edhe maturantëve cilët fillojnë të aktivizohen, të themi, përshka këtë marrin diploma, dokumentet, fillojnë aplikimin për universitetet, sidomos në universitetet këto në Kosovë. Pastaj për neve fillojnë edhe pregaditjet për vitin e ardhshëm shkollor. Por kjo është koha ku na veç se bojmë planifikimet, pregaditjet, bëhet orari, apo çfarë do tjetër që kemi nevojë na që të fillojmë më mbar vitin shkollor. Përveç asaj, në shkollë zakonisht e kemi edhe programin apo kampin veror të nxënësve, që është ende i hapun për momentin dhe janë të ftuar të gjithë që të vinë edhe ta përjetojnë këtë kamp apo ta kenë të paktën një ditë se si do të kalohet, si do të ishte viti në ASK, jonë të ftuar të gjithë prindrit edhe nxënësit ende ta shfrytëzojnë edhe një javë të këtij kampi veror. Po, me po këtë sa më të bukur. Natyrisht. Kur flasim për profesionet e juaja apo pozitet e juaja në American School of Kosova, sigurisht janë të dyja shumë të rëndësishme, edhe secili e ka rolin e vet, edhe mbase ende ka diskutime për këto pozita, por që definitivisht janë dy pozita që janë pikresh duhen në moshën ku edhe është më ndishmja, kjo në shkollë, pikresh. Për shembull psikologu, sa i rëndësishëm është roli psikologut në shkolla? Them të drejtën, roli psikologut është shumë i rëndësishëm. Jo pse është puna ime, po me të vërtet është një rol kyç. Unë kuptaj, se dhe unë kam studiu psikologjin, kështu që. është një rol kyç në shkolla. Them drejtën, 5 vite kam punu në shkollë angleze edhe atje e ka marë atë punën të aman me pas se sa është e rëndësishme roli psikologu në shkollë. Gjithë se si në shkollën tonë, shkollën amerikane i japim shumë rëndësi mirëqenjes të fëmis e sidomos shëndetit mental të tyre. Ata janë shumë fragil, sidomos ata që i ndrojnë suazat e jetës ku është prej parashkollor në klasën e parë, aty vynë adaptim i mirëfillt, po definitivisht edhe gjeneratat prej klasës 5 që dalin në klasën e 6, ata janë shumë të ndishëm gjithashtu sepse është mosha e pubertetit. Po gjithsesi edhe klasët e 10-ta që shumica na vinë edhe 3, e tri gjithmonë mundohemi ne me ju ndajt mrapa, me i akomodu në mënyrën më të mirën, edhe me pas ata dikon që munden me diskutu edhe mi qa halët e veta të në kohën, edhe normal, jonë programet cilat unë personalisht i pregaditim, ku bohen 3 herë në javë, i kemi orë të kujdestaris që ju themi, edhe gjatë orëve të kujdestaris jam kujdes tër verën me update programin, është advisory program, ku aty trajtohen tema sociale, emocionale,
dhe temat që janë kyçe për moshatarët për moshat e secilit grup. Pra do të thotë gjatë gjithë kohës ju përgatitni diçka, jeni gjatë gjithë kohës në lidhje kështu direkte me nxënësit, jo vetëm kur mbase ata munden me pas nevojë sepse munden me pas ndonjë thyrje emocionale sepse janë shumë të rinj. Mirë, po është pjesë e punësime, po puna ime kryesore kyçe është vendisimi i nxënësve. Ata të ndihen rehat, jo vetëm me mua, po edhe në klasat e tyne, edhe me shoqninë e tyne. Grupet, në grupe fëmijët ndihen gjithmonë më të lirë me fol. E sidomos kur është e pranishme mësuesja, kur jam me dhon, atëherë është atmosfera tjetër. Më thon bëhet ajo ndërlidhja mësim-dhënës, fëmijë edhe psikolog. Kështu që këto janë gjëra që na i trajtojmë shumë në shkollën tonë, nuk jam vetëm, jam me SS-tin që i thojmë, është grupi i punëtorëve që jemi 8 vjet dikun. Mos nga popsha, shërbimi ndaj studentëve. Atëherë së bashku ne shumicën e punëve i bëjmë. Tash kur flasim për krejt këtë rëndësi kaq të madhe që ose kjo ja kushton gjendjes emocionale apo shëndetit mendor të fëmijëve, sidomos në fazat kur ata mbase edhe janë në rritje dhe sigurisht pasojnë ato ndryshimet më të mëdha, kjo është gjithçka për mirëqenien e tyre, po besoj. Është gjithçka për mirëqenien e tyre, është gjithçka që të lehtësohet puna edhe për arsimtarët, edhe për fëmijët, po edhe kyçja e prindve është numër 1 në shkollën tonë. Do me thonë, jemi shumë të hapur për prindrit, edhe jam shumë mirë njohëse për prindrit, të cilët, se si që dim, në Kosovë është pak stigmë pjesa e shëndetit mental. Thëmë të drejten, prindrit i kemi shumë mendje hapur, edhe bashkëpunojnë shumë me neve. Kështu që kjo është një ndim e madhe edhe për mu, edhe për ata normal, se një bashkëpunim i mirë fillt, atëherë fëmija është ai i cili përfiton prej këtij. A janë të gatshëm të pranojnë gjithçka mbase çka ju propozoni? Po. Të pas parasysh që ju jeni gjatë gjithë kohës në kontakt me nxënësit edhe mbase mundeni me evrej gjithçka që është më së miri? Jam e mahnitur, sidomos në vitet e fundit. Them drejtën, para 7-8 viteve ka qenë pak më tabu. Ma tabu kjo temë. Tash jam shumë e kënaqur me prindrit, ndoshta edhe hiç ne nuk e kemi pa në fillim si të vinë, i çojnë hallet e tyre, të tregojnë problemet, dojnë me ditë më shumë për fëmijën e tyre, kështu që jemi të shkuar në një rrugë shumë të mirë sa i përket shëndetit mental. Po. Po besoj që mbase ajo që ka më shumë te ju del punë në këtë pjesë dhe është më e ndihshme është pjesa kur fëmijët vetë se arrin me kalu prej klasave të ulta në klasa pak më të larta dhe janë këto tranzicionet që ndodhin të këta qoftë në gjendjen emocionale edhe në atë fizike po ashtu edhe po besoj që kjo është puna ku më shumë të vrejhet roli juaj. Po, po, thëmë drejtë në klasë të 5, 6, 7, jënë mosha me të cilët du të me pas koqa shumë kujdes edhe ka ma shumë punë. Po definitivisht, sot edhe fëmijët janë shumë të vedisum, e din që ka dojnë, din kur dojnë me kërku ndim, din ku me trokitë ndirë me kërku ndim, edhe janë shumë të mirësardën, ka shumë raste kur vjenë edhe pyte dhe bënë pytje është qashtë mira, sa që mu si profesionaliste shumë shpesh shumë sfidon, ajo pjesë kur ata din me kërku ka shumë ndim. Po definitivisht është mosha ajo e cila ka nevoj për trajtime, po jo shumë të thella, po trajtime ma generale, asë ato që duhet bërë edhe në përshkolla. Po, si e presin fëmijët bashkëpunimin me juve në këtë rast? Shumë mirë. So arrin që ata të flasin për gjithë qka që balafaqohen, që t'jen të lirë, sepse dhe edhe ti në fillim që kriti ideja dhe qëllimi i këtyre orëve të themi që ju spjegoni, është që pikrisht t'i leconi ata që t'jen të lirë, të flasin edhe të bëjnë atë që ata e ndjejnë brenda vetës. Them drejtën, një 70% punës unë e bëjë së bashku me fëmijët. Nuk e bëjë vetëm. Në më thonë, programin unë kur e formuloj, zakonisht i marë disa fëmi, të cilën ndoshta kanë pas probleme, ndoshta ja kanë parapri problemet, apo kanë qenë disa që kanë një influencë pak ma shumë të shoqëria, edhe së bashku bëjmë prezentimet ndryshme në temat cila do i prekim si pika. Është shumë mirë kur bashkëpunon me fëmijën në gjana tila, sepse ata e shohin prej një kondi tjetër. Temi që si do që tjetë tash jemi në një kohë ku teknologjia është në pikën ko gjatë lartë, edhe fëmijët janë shumë të balafaqu me këtë pjesë. Për mu është ndime ma dhe kur fëmijët mi japin informacionet prej kondi tyne.
sepse unë nuk jam në TikTok të në kohën. Po, ata janë. Kështu janë pikat të cilat ata më ndihmojnë shumë, ku na mundemi mi trajtu tani së bashku temat e ndryshme. Kjo është shumë e mirë, mbase suksesi është krejt kur është një bashkëpunim kështu, mbi gjitha edhe tre këndë që themi, prind, fëmijë edhe në këtë rast edhe psikologa, më si më dhënë se apo çka do tjetër që mundet me qenë. Unë them drejtën, nga njerë, thëmë, si kur ta kishim pas edhe na mundësin, ta kishim pas një shkollë tilë ku trajtojt se cila gjom në njërën sa ma të butë edhe sa ma direkte me fëmin, po gjithësës edhe me prindin. Shpresoj që në të gjitha shkollat dhe tjetë e mundshme të pohet gjithë shka e tilë. Se kemi nevoj, mi janë të urrit, janë mosha ku kanë me të vërtet shumë nevoj. Realisht, po pajtohëm në këtë pjesë. Diçka shumë tjetër e rëndësishme është edhe pjesa e zhvillimit të karierës dhe në base kriqë tytja që mund është me ajep në fazën më delikate fëmijëve edhe që njësë shumë më herët. Ndështë ta shumë më herët nuk ka egzistu kjo dhe shumë shpesh kemi mbet po flasë për gjeneratat mija, ne nuk e kemi pas t'i kanë me na orientu në karierë ose diçka të tjilë dhe shumë shpesh kemi mbet me shumë pik pytje dhe me shumë nështa pika që themin në mendje dhe në zemër me na met. Sa është e fështirë kjo, ose sa është knatësim bë gjitha? Shumë e vërtet se rolje tona, sidomos dhe roli jam, janë në fusha treja, në fakt, sidomos të këne në Kosovë. Unë kur kam qenë fëmi, kemi pas pedagogo në shkollë, ka qenë pak ma ndryshe rolit, po këshiltarin për karjerë është një rol relativisht i ri që ka fillu në Kosovë. Për fat, fëmi tashtet kanë qasje në informata shumë a shumë se na që kemi pas. Ne tashtet përma mermedje që gjithë se cilje kemi pas, kur ke qenë fëmi, ke pas atë pytjen, qka donë me u bo kur të rritash, qarë profesioni, ato janë pytje që dhe tashtet zakonisht ja bojmë fëmive. Unë saherë që kam takime me fëmi intervista, mundohë me i pytë, sëpse kam qef me e po me bo një të fardalimi edhe nëse flasë për fillimet e mija në karjerë, kur i kom pytë me tash, te për shumë kanë ndryshu qefet e fëmive. Do të tash më e kanë edhe mendjen më të hapur se sa veçtojnë mjek, po letë, ose disa profesione që i dim kështë. Po, aty dhe ishta me u kytë, se tash neve kur nga kam pytë, nuk është që ke pas shumë informata, ose profesione dhe zakonisht i ke pas shumicën e fëmive, i kanë përmend profesionet e njejta. Po tash të pasi që po kanë qasje në informata në përmet internetit, fëmive ju ka ra dhe me pa dhe profesione tjera. Po. Kështu që tash të gjithmon e ki ato që sehre takosh me ta, bisedon me ta, ki merë informatat ndryshme, e she që sa e kanë djezapanin zhvillum, e she që po din shumë a shumë sena. Krejt kjo dhe më thonë që shka që kanë informata, vinte informatat shumë a letë se sa na përpara. Natyresh, ne edhim që këto shumica janë ndoshta vetëm andra edhe nuk mundet të ashtë se cila andër me u zhvillu. Po drejtën e thonë, na mundohemi gradualisht edhe me bisedu me ta, dhe me thonë përveç pytjeve që ja bojmë, shpesher bojmë edhe ndo një pytësor të thjesht, ku ata e plotësojnë, me pytje të ndryshme rreth karjerave të ndryshme ku ata ku e gjejnë vetën. Dhe me thonë, në basë të këtyre pytësorve, na vime një lojtë për mbledhje, që pak ka shumë, mundemi me ditë cilja fush, atyre ju pëlqenë ma shumë. Me fëmijët e vetë, ndoshta kjo është pak veç bëhet ashtu ma shumë në formë të lojës, të rëzonë në përmjet bisedave. Kemi raste që sjellim në shkollë profesionistë të fushave të ndryshme. Kam bëjnë ndonjë ligjerat, sjellim ndonjë doktor, ndonjë stomatolog, sjellim ndonjë inxinjer. Kjo është ma shumë vetëm ata që ta kenë parasysh se ti bojnë ndonjë pytje interesante, apo ndonjë policë, apo kemi ndonjë ushtarë. Kështu që ajo është që t'ja bojnë ma interesante atyre pasi që janë të vegjën. Po kur fillojnë prej klasës që klasës gjashtë e më lartë që këta veç se fillojnë me mendu ndryshe, atyre fillojnë me këto pytësorët e thjeshtë, që ata paka shumë e ditë qka egzistan, cila fushë për shtatët ma shumë. E kur t'kallojnë në shkollën e mesme, mas ne jo është diqka tjetër. Halo ma fështirë, në baza. Ndështë është halo ma fështirë, po për fat, një numër djefti ma vindzancave, kur vjen në shkollën e mesme, veç se e din qka po danë. Ndështë nuk e din, një qënë përqenë, se zdo me thonë të ashtet që e din shumica qka dojnë e bo, po qështë tash këto testet e karierës me dëvërtet janë shumë të mira, sepse paka shumë kur përbët një përmbledhje gjitha përgjegjeve që aj vet i ka dhonë, e shef vetën që ndoshta se ka mendu që është maj mirë në temi një drejtjen shkencave shoqërore, ajo shef vetën edhe tek fillon me mendu, wow, që kjo qenë ka maj interesante se
Kjo përmbledhje është bërë prej përgjigjeve po, të mia. A ka raste të tilla kur e ndryshojnë pastaj, kanë ka diçka tjetër në mendje edhe e shohin që realisht i flan diçka tjetër? Po, po, ka raste natyrisht. Na, do të thonë, në rolin tonë mundohemi me ju ndihmu, bëjmë takime individuale me ta, takime me prend, mundohemi ja ofrojmë mundësinë që ata të zhvillohen, të zgjedhin, ofrojmë edhe pashtu lanë të zgjedhore për nxënësit, që janë të pushave të ndryshme, që ata të zgjedhin një lanë, edhe të shohin se sa për i përshtatet ajo lanë. Për fat, e kanë atë mundësi që çdo vit nxënësit ti kanë të paktën dy lanë zgjedhore. Dhe nëse një nxënës i klasës 10 ka zgjedh lëndën e shkencave kompjuterike apo dizajnit, edhe gjatë vitit ai e sheh që nuk i pëlqen ai kjo fushë, në klasën e 11 ai mundet me marr dy lanë tjera. Mundet me ndryshu pranë varësisht qysh ai ka dëshirë. Pastaj merr dy lanë të themi biznesit. Edhe e sheh se apo i pëlqen ato lanë apo jo. Po. Po ashtu në klasën e 12 mundet dy lanë të krejt tjera ti zgjedh. Qoftë shkencave natyrore, shkencave shoqërore. Më thonë kjo është një mundësi që na ja japim nxënësave tonë, që unë po besoj që ndikon shumë që ata me vendos se ku mi fillu studime. Sa i rëndësishëm është ky rol që ju e keni? Sa e shë që në basë se është një hap para për fëmijët, për nxënësit drejt karierë? Sa është mirë në basë me planifiku qysh ma herët, se qka ke qef me vazhdu rukëtimin? Unë e mendoj që është shumë e rëndësi, që shtash për është një fushë e re të ne në Kosovë. E është shumë alet që ndoshta ti kur të ki një njeri që shkon edhe bisedon edhe ja të regon ndoshta andrat e tua, ja të regon që ka ki qefti me bo edhe e merë një këshil fëdot vogël prej dikojt, është shumë e rëndësi. Shpesher këtë rol e lujnë edhe prendrit, na e dim, po është ndryshe kur të ka një person në shkollë që në basë për marë si shambull rolin temë, unë mu e marë të themi notat e ati nxënësi, apo lëndët që i kam bajt edhe në basë të përfshirjes, ose sa ka qenë një angazhum në ato drejtem, mundem edhe mi të regu. Shri që atë t'i ki ngecje në këtë lëmi, ndoshta është ma mirë për ty me ndryshu, se po e shojmë që t'i ki ngecje në këtë drejtem, ndoshta ja këshim, më thonë, ja japim një këshil që ta ndryshojt, themi atë këtë drejtem, apo këtë lëndë që ka marë. Po besoj që është shumë i rëndësishëm. Zdo me thonë që se cili nxënës që e zgjedh një drejtim që ka me përfundu në atë profesion. Është shumë shpesh më ndodhë. Unë shambull këmë studiu psikologi, po gazetare jam. Që është krejt në regull. Që është krejt në regull, se në tregu botëror është asisoj. Nuk do me thonë që ato që e studion edhe me pas si profesion të ardhëshëm. Por unë përbesoj që për të rritë është shumë a letë nëse veç se e kanë një, themi një derë, e kanë diçka që ata atyre ju ndihmon me vendosë se që ka me bo. Po, e përmende që faza në base ku mësë shumë ti duhet punë është faza e fundit ku është edhe përgaditja për universitet. Tu e pas parasysh që ndoshta atëherë për një me është edhe i vendimi finali tyre se ku dojnë me u drejtu, në qëfar drejtimi dojnë me u drejtu. Si shkan kjo pjesë? Ka dhe ato ndimesa ose diqka? Po, natyrisht, në kjo është dhe me thonë koha është edhe grupin të zanëse që masë shumë ti ne merëmi me ta. Qysh e ceka, veç se pak të njëherë në vetë, në zanësit e kanë mbajnë këto testet e karierës, me thonë, që mbas këto përmbledhja e këtyre rezultateve, pasaj dohat edhe me prendë edhe me në zanësë. Filojnë pasaj vizitat në për universitetet të ndryshme, apo në për organizatat të ndryshme, vizitat të ndryshme që ata temi mundën me pa vetën, se apo i pëlqen që ajë drejtim, apo vizita në për spitale, apo në për... Temi një grupin nxënësve të cilit, temi në basë të rezultatit, ka qenë ma shumë interesu në kajo lëmi, marim atë grupë të nxënësve dhe vizitojmë dhe një vend të ndryshëm, organizat, kompani që është për në Kosovë, ata dhe me pa... Anglisht i dhe me hands-on që me pa se a po i pëlqen që ajo lëmi, apo... Përveç asaj, si që tash edhe ftojmë edhe përfaqësus të universiteteve dhe profesioneve të ndryshme që të mbajnë ligjerata të këmë zonë si tanë. A rinë me bodhë në do një praktikë kështo, apo eksperiencë të punës ose diqka me po apaka shumë? Kemi po shumë pak. Për fatë të keqë, në tregun e Kosovës nuk është ofrojnë shumë punë praktike për në zonë si të shkollës e mesme. Ndryshe nga jashtë që shumë harët janë njësë në punë.
kemi disa raste që ndoshta në bashkëpunim bashkëpunimi kemi që ata munden paktën bojnë dhe një punë vulletare, ose për një kohë të shkurt, trim një javë, një punë vulletare një javore, dy javore që të paktën të shonë, apo i pëlqen që ajo lemi, por nuk është shumë e organizume, që duhet jetë pak ma e... Themi se ka nevoj rinia me edit, po i pëlqen ai profesion apo... Po. Profesionet e ju të dyave lidhen nga që angusht me njona tjetërën, a? Zogë e sa ndimon kë planifikimi karierës që edhe pse që kisht me qenë më të shëndetshëm në aspektin me u largu nga stresi, nga ato angthe që na kapin moment fundit, se që ka pobojmë, te pobojmë, ku e kemi drejtimin ose diçka tjetër. A lehtësan kjo edhe në këtë aspekt? Them të drejten, kjo është një lehtësimi madhë, është edhe për familjen, po edhe për prindret. Për shkak se mis shpresa, se ne ashtu estrasim njën e tjetërën shkolla. Mis shpresa është dikush që ju ofronë shumë mundësi fëmive, edhe fëmit e zgjedhin tipike ato që ka ata e kanë ëndru. Ta është deri në cilën pik ata kanë me mbri, ajo më varet prej vullnetit edhe prej mundësive cilat ko me arrit. E mira është që fëmit ta është edhe pe kanat mundësi, edhe më thonë me shku me studiu edhe në botën e jashtme, me pa një kultur tjetër, një mënyrë tjetër të mësuarit, edhe pse mënyrat mësuarit në shkollën amerikane është 100% sikur që është në Amerikë. Ka shumë praktik përveç edhe teori, gjë që janë dimanë. Ka shumë, po, sidomos na që kemi edhe landet AP, janë landë që edhe në për universitete pranohet si provimi përfundum, nëse e ka përfundut e ne, po si do që tjetë e bën fëmin të ketë atë vetbesimin matë madhë ku shkonë në fakultet. Se sot, për shambull, a e din ku edhe qka e pretë në fakultet. Për para nuk e kemi ditë një farë njëre, ke shku edhe nuk e ke ditë me qka ke mu balafashu. Sot, në përmes mes shpresës, ata marrin qatë shumë informacione, sa që shumica atyne e kontaktojnë edhe universitetin, edhe shumica shkojnë, besa e vizitojnë, ka universitetit që vine edhe... Paka shumë ju ofrojnë informacione, e kanë programin të cilin e ofrojnë studentë në zonësave tonë, kështu që definitivisht gjanat janë në pikën e duhur, besoj. Shpresa, qështë bëmë unë di kjo, kur për shambull një nëzënsë, paka shumë me onë të ndime sonë dhe e zgjedhë një drejtim që në basa as vetë nuk e ka mendu edhe arri me u bo shumë i sukses shumë, sepse ka shumë zëndës që ose këja kanë djerë edhe tashmë janë të sukses shumë, me atë sa kam kuptu për mes intervistave që i kom realizu këtu në studio. Është një djenjë shumë e mirë në fakt. Se na deshtëm zdeshtëm të paktën 8 orë në deti kalojmë me këta në zëndës. Bërë një familje. Është një loj familje me të vërtet. Dhe se cili në zanës e ka atë rolin që neve nga duket, në fakt i njohim individualisht se cili në zanës edhe edhim. E kur dikush mbrin që me qeni sukseshëm, për neve është knaqësi shumë e madhe, në vërtet. Diçka tjetër shumë e rëndësishme është sigurisht sukseset e ndryshme gjatë krejt pjesës OASK-së dhe sukseset që fëmijet e kanë në kurset ndryshme, në garat ndryshme, në paraqitit e tyre. Qësh është të shkun në këtë kohë, në këtë periud OASK-ja me këtë pjesën e sukseseve dhe garave dhe shumë qka tjetër? Na veç se kemi nëzënës që ka marë pjesë në për garat ndryshme jashtë Kosovës, vishë se kemi në zonësin që këtë vetë ka diplomu është Edi, a vishë se ka përfaqësu Kosovë në Olimpiadën e Matematikës në Angli. Kemi në zonës që jam pranu në Fakultetë të Mjekësisë në Suedi, që vishë se kanë shku atje, bojnë një loj praktike. Du thonë një kështu të lëmive të ndryshme që me të vërtet neve në vjenë shumë mirë. Po, kjo ka shumë rëndësi, sigurisht. Nalemi tek regjistrimet, ajo që mba se është puna me madhe gjatë tyre ditëve që nga kanë betë, pas parasysh që njës edhe sezon njëri kështo që shënë të shku. Po ka interes, ku mundën me u drejtu krejt ata që mba se ju kanë betë edhe pak kohë për me u regjistru? Regjistrimet po shkojnë shumë mirë, edhe ata që kanë mendu me arë nësë kë, është mirë me arë sa ma shpejt, dheri sa se kemi përmbyu. Pra ta thashtë dhe është fundi. Po, është fundi, është një mundësi e artë. Them drejten, unë mund të flasë edhe si nënë, se kam edhe fëmin aty.
po, tash po, eksperienca personale. Eksperienca ime personale, për 7 vite që jam në ASK, nuk e kisha ndryshuar me kur gjo. E kam fëmin tim aty, edhe i shos në zonësit, sa njëhen rahat në shkollën tonë, sa kanë opportunities për të ardhmen. Më thonë, është gjithë shka në nivel. Kështu që prindrit që e kanë në mendje, të tjesht mos mendojnë se fëmija nuk është në rrugën e drejtë, duhet vinë sa ma shpejtë se po mbyllën tani regjistrimet. Po, si mundën me aplikun? Kampusi është i hapur, dhe thëtë. Ta mund vinë të vizitojnë shkollën, të takohen me zyrtarët, të abojnë një tur ashtu kampusit shkollor. Aplikimet, dhe më thonë, vërse janë të hapura, mund të aplikojnë edhe online, po mundën edhe fizikesht të vinë në shkollë dhe të kryen. Edhe më e mirë, edhe shohen se qka i pretë në basë. Në fakt, kanë ardhë shumë. Në fakt, në atë edhe ju sugjerojmë. Në ju sugjerojmë të vinë, të shohen dhe. Të shohen kampusin, të na njoftojnë neve. Se ne jemi ftyrat e para që kanë mu taku me neve. Na njohen paka shumë, ta din ku kanë më ardhë. Dhe të them drejtën, shtatori është bombastik në profesionin tonë. Sidomos në timin, përshkak se është akim adaptimisht. Po, unë gjithmon i takojnë zonësit para se me ardhë, edhe e shosë se sa mundemi me adaptu dhe në cilat klasë. Të të mëdhajt, puna ime është me gjithë vendin në shoshrit se cilit karakter të fmisën. Ne nuk jemi të njëjtë, disa janë matë mbëllë, po e dojnë një shoshrit të cilit janë pak matë mbëllë. Ose një shoshni e cila komi afrurë dhe me të tjera. Kështu që ajo është puna ime e cila mund bënë mund një mirë, kur mas një ove, një fëmi që kur ka ardhë me zemërin të ka thonë, mas një ove të eshe të folë të qesh, ka gjithë shoqni, po shkonë në kafiteri bashkë, adin, është një punë që me të vërtet bënë mund një mirë shpirtresht. Takohemi na individualisht me Cecilin Zanc në fakt, edhe do një prezentohemi, të regojmë që ka është rolle jënë. Pro është mira që prej fillimit i pretë krejt që ka na falem deri tash. Prej fillimit janë në shoqërime së cilin aktivitet, me së cilin hapsir që ata kanë me përfitun për mes ASK-s, përveç mësimeve, siguresht që janë lëndët në base ato kryesore, edhe këto të tjera, siguresht. Të fillimi gjithmonë me rëndësi është ajo se si ata kanë mundin socializime. Do më thonë, ajo është hapi i parë, është socializime, si ata kanë mundi emocionalisht, mandej, ka mesi shatorit fillojnë me mësu. Njerë pak adaptohen, mandej fillojnë me mësu. Mandej ato fështërsi. Jashtë kjo, dy javët e para është me u adaptu me shoqërinë e re, shkollën e re. E sidomos edhe mësim dhansat e ri. Edhe aty kemi pak punën edhe mësë shpresa. Kur vinë mësim dhansat e ri, i trajnojmë se cilin individualisht. Keni edhe nga vendet ndryshme, që nështë adaptasht, ndryshme, ma pështirë. Ata definitivisht duhet mu adaptu me neve. Njëherë më ndejme i futë në zonësit, mi futë në klasë. Në asë njëherës ka ndohë në asë këmë ardhë mësim dhansi me hyjë drejtë në klasë. Më thonë, ata veç vinë prej 15 në gushtit, edhe adaptohen me neve, me klasat, me sistemin, me të gjitha, i marrin të gjitha trajnimet adekuate nga anë, si nga anë i mes psikologës, si nga anë e mes shpresës që i ka të gjitha tjerat sa i përkepanës akademike. Mirë, unë për i falenderoj shumë edhe njerë që ishit pjesë e jona, dhe për mbja mirë që e realizum këtë bisetë, falem në base për dy fusha shumë të rëndësishme, po që se cilje që nga ka pak, mund me hyjë në punë edhe me kuptu shumë a shumë se sa e rëndësishme është qoftë roli psikologës në shkollë mirë, po edhe roli i zhvillimit karierës në përgjithësi edhe planifikimit karierës qysh në moshë të hershme. Shumë falenderit edhe njerë, kënaqësi që ju po ata. Këto dhe që kanë betur të verës të mira dhe sigurisht pastaj një sezon të palodhshme. Faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit. Të dashur shikues, ishim